Çështjen e negociatave, për edhe për vendosmërinë e maxhorancës për të shkarkuar presidentin e Republikës tashmë që e lexon ndim të saj dhe draft opinionin e Komisionit Venecias, do ta diskutojmë në studio me zotin Adnan Shameti, antar i Komisionit Ligjeve, deputet i Partisë Socialiste. Mirëseerdhët, zot Shameti. E nisim e njerë me temën më të diskutueshme përgjatë këtyre ditve, draft raporti Komisionit Venecias si maxhorancë janë shfaqur shumë optimist për faktin se në draft raport theksoi fakti se presidenti ka të kaluar kompetencat e tij me zhdekretimin e 30 qershorit, por për pos kësaj shfaqeni optimist edhe kur Venecia thotë që presidenti nuk ka kryer shkelje aq të rënda sa për të vijuar në rrugën për shkarkimin e tij. Unë dua të sqaroj për opinionin publik që qoftë si deputeti i Kuvendit të Republikës Shqipërisë, si një nga firmatarët e nisjes së procedimit ndaj presidentit të Republikës, ashtu dhe si antari i Komisionit hetimor për hetimin e veprimtarisë presidentit të Republikës gjatë anulimit të zgjedhjeve 30 qershorit e mbas aktimit të një date të re, në krye dhe në drejtim të punës tonë ka qenë transparenca absolute në raport me këtë veprimtari të presidentit të Republikës, me shkeljet e kryera nga ana e tij, si dhe transparenca ndaj gjithë opinionit publik mbi gjithë procedimin dhe procesin që ne kemi ndjekur në vijim. Në këto kushte, ka qenë kjo arsyeja kryesore që i jemi drejtuar ne kryesisht si komision hetimor, Komisionit të Venecias, për të pasur një opinion i cili është opinion teknik shkencor, pasi sikur se gjithkush duhet ta di, Komisioni i Venecias është një komision këshillimor, pra një trup këshillimor e Këshillit të Evropës, e përbërë nga specialistë konstitucionalistë që ndihmojnë vendet e Evropës qendrore dhe lindore në qoftë në draftimin e legjislacionit kushtetues më të mirë të kohës nga një ran dhe në interpretimin e dispozitave ekzistuese kushtetuese nga ana tjetër. Në këtë kuptim, e kemi mirë pritur atë projekt raport të ardhur në adresën tonë mbas shtrimit të pyetjeve kryesore që kemi shtruar. Ajo që është më rëndësishme është pyetja nëse ka pasur apo nuk ka pasur shkelje kushtetuese dhe projekt raporti i Komisionit të Venecias nuk lë asnjë dyshim në lidhje me këtë shkelje. Është e qartë, e shprehur në disa paragraf të projekt raportit që presidenti i Republikës ka shkelur kushtetutën. Ka tejkaluar kompetencat, por jo me shkelje të rënd aqsa për të vijuar shkarkimin. Ka përfundoj. Pra, ajo që dele qartë nga projekt raporti i Komisionit të Venecias është që e nxjerr pa asnjë dyshim që ka shkelur kushtetutën presidenti i Republikës kur ka anuluar datën e zgjedhjeve, ka shkelur kushtetutën kur ka caktuar një datë të re zgjedhjesh, ka shkelur kushtetutën kur ju ka mohuar shtetasve të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Pasi kjo e fundit është e drejtë themelore e njeriu dhe me aktet negative të anulimit apo caktimit të një date tjetër, kurse si nuk mund të disponohet për të drejta kushtetuese, për të drejta themelore të njeriu. Ky është thelbi i opinionit Komisionit Venecias. Nga ana tjetër, opinioni i Komisionit të Venecia shprehet se i takon Komisionit e timor seancës plenare nga një ranë që të çmoj rëndësinë e faktit dhe në kontekst me gjitha provat e tjera dhe me shtratin kushtetues dhe ligjor, të çmoj nëse kemi të bëjmë me një shkelje të rënd apo jo, dhe më pas si shkallë e fundit është gjykata kushtetuese ajo që do t'i vër kapak dhe do të ndaj përfundimisht nëse kemi të bëjmë me shkelje të rënd apo jo. Megjithatë, zoti Shameti, sy tashmë janë tek 11 tetori, përse maxhoranca ka vendosur të përfaqësohet në nivel politik në këtë seancë me zotin Balla, për më tepër që zoti Balla në profesion nuk është as jurist. Atëherë, të sqaroj dhe procedurën. Është një procedurë rutinë, kërkuesi është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë dhe kërkesa formalisht është drejtuar Komisionit të Venecias nga kryetari i Kuvendit zoti Ruçi. Dhe zoti Ruçi mund të caktonte cilin do prej deputetëve nismëtar që të bënte mbrojtjen para Komisionit të Venecias. Në këtë rast është zgjedhur zoti Balla, pasi nuk ka rëndësi formimi juridik apo jo në paraqitjen e materialit. Ai komisioni fakt mbledhës që u nis dhe u dërgua në Shqipëri para disa javësh për të mbledhur gjithë elementët faktik apo ligjor dhe që bëri hetimin e plot në vend të shkeljeve të pretenduara,
e ka përgatitur raportin dhe nga ana tjetër ja u ka shpërndar dhe ka një okay edhe të gjithë antarëve të tjerë që do të përbëjnë seancën plenare të datës 11 tetor. Kështu që në bindjen time profesionale dhe juridike nuk pres asnjë surprizë, por pres konfirmimin e gjithë atij versioni paraprak të paraqitur përpara nesh. Dhe presidenca zotit Shameti ka bërë të ditur se po përgatit një dosje, të paktën pritet të publikohet edhe gjatë kësaj jave që më gjatë do të vihet në dispozicion edhe ekspertëve të Venecisë. Sa mendoni se ka gjasa që ekspertët pas kësaj dosje të rishikojnë mendimin e tyre? Ja u thash dhe pak më parë që pres shumë pak surpriza dhe pres nuk pres ndryshim të thelbit të opinionit paraprak të ardhur nga Komisioni i Venecias, pasi ato ishin pyetjet dhe nuk ka asnjë dyshim, asnjë ambiguitet në qëndrimin që ka Komisioni i Venecias për t'ju përgjigjur asaj pyetje kryesore nëse kemi shkeljet kushtetutës apo jo. Kështu që nuk pres asnjë surprizë, pres vetëm konfirmimin në seancë plenare të atij qëndrimi dhe të atij opinioni që ka të bëjë me verifikimin e plotë të shkeljeve kushtetutëse të presidentit të Republikës. Në draft raport Venecia fton që të bëhet kujdes me balancën e pushteteve dhe në këtë kontekst a do ta marr parasysh majoranca për të shkuar deri në fund shkarkimit të presidentit, bashkitë të gjitha vendit, pushtetin ekzekutiv në këtë rast edhe duke kërkuar karrigen e presidentit? Atëherë, që ti qëndrojmë tamam atyre që ngrihen dhe që shprehen në projekt raportin e Komisionit të Venecias. Aty ku bëhet fjalë për konstatimin e shkeljeve kushtetuese nga ana e presidentit të Republikës dhe ku thuhet që i takon Komisionit e Timor nga një anë dhe seancës plenare nga ana tjetër, që të bëjë të mundur respektimin e parimit të check and balances, duke verifikuar në tërësi shkeljet e presidentit Republikës dhe shkeljet e rënda dhe të disponoj në lidhje me shkarkimin e ti apo jo. Dhe sa i takon këtyre elementëve të tjerë, është rëndësishme të theksojmë që në raport me zgjedhjet e 30 qershorit, ato thonë që anulimi i zgjedhjeve të 30 qershorit ka qenë në kundërshtim me kushtetutën, pasi i referojnë dhe praktikave të mira dhe legjislacionit ad hoc që duhet të ekzistonte në rastet e ndryshimit të datës së zgjedhjeve nga njëra anë, por kursesi duke të kaluar afatet kushtetuese që janë të përcaktuar. Pasi të kalimi afateve kushtetuese, mohonte në thelë parimin e proporcionalitetit dhe të drejtën kushtetuese të njerëzve për të votuar, për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Dhe në mes të gjithë kësaj, të gjitha këtyre zhvillimeve nga politika e brendshme, kemi një tjetër zhvillim në më pak se 3 javë, 17 dhe 18 tetori, negociatat, atë që ka pritet të vendosë Bashkimi Evropian, edhe nëse marim një pon nga këshilli sërish paplotësuar, kushtet Shqipëria nuk ulet dot në konferencën e parë me Brukselin. Sa mendoni se do të zgjasë kjo? Pra, sa kohë do duhet deri në hapjen reale të negociatave? Lajmi i mirë është që Gjermania dha okein për çeljen e negociatave, në djenin time dhe edhe qeveria franceze e ka dhënë okein dhe ka qenë në të njëjtën linjë me qeverinë dhe me Bundestagun gjerman. Sa i takon çeljes negociatave, presim vetëm vendimin përfundimtar të Hollandës, që me sa di unë është e fundit, sepse Franca e ka përmes qeverisë vendimin, ndërsa Hollanda e ka me votim në parlament, ashtu si Bundestagu. Por që jam shumë optimist që edhe Hollanda do të mbajë të njëjtin qendrim. Kemi të bëjmë me dy kushte, sikurse jeni në dieni dhe sikurse edhe vetë ambasadori i BE-s i ka bërë të qarta për gjithë opinionin publik. Nga njëra anë është bërja efektive me organik e gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, dhe nga ana tjetër, kushti i dytë ka të bëjë me kompletimin e reformës zgjedhore. Dhe kur flasim për kompletimin e reformës zgjedhore, kam parasysh të gjitha realizimin e gjetjeve dhe sugjerimeve nga raportet periodike të OSBE Odirit. Të dyja këto kushte unë i shikoj më se të realizueshme, nuk kanë të bëjnë asnjëra as tjetra me vendimarrje individuale të Partisë Socialiste, të qeverisë apo të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pasi sikurse jeni në dieni parlamenti, qeveria i ka bërë të gjitha detyrat që takojnë qoftë kompletimit të antarëve të gjykatës lartë apo kushtetuese nga njëra anë dhe për pjesën takuese në pjesëmarrje në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Deri diku nga fundi i shkurtit që është përpilimi i gjithë raportit, jam shumë optimist që do të jenë të plotësuara të dyja këto kushte. Megjithatë, folë zoti Shameti për Francën, Holandën, edhe nga këto dy shtete, njësoj si në rastin e Gjermanisë,
mund vendosen kushte, frenimi azil kërkues I fenomenit të azilantëve, një nga kushtet e Francës dhe më pas prioritare për Hollandën është lufta ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nëse do të ketë kushte edhe nga këto dy shtete? Nuk shikoj asnjë gjë të jashtëzakonshme pasi edhe si antar e Komisionit Sigurisë, edhe besoj jeni ndjeni edhe për instalimin e Frontexit në Shqipëri, qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme po bën ç'është mundur që të jetë në uniformitet të plot me të gjitha kriteret e standardet e Schengenit për mbarvajtjen e kufive në Republikën e Shqipërisë dhe jemi të hapur dhe të gatshëm që të realizojmë gjitha ato detyrime apo detyra që vijnë nga çelja e kapitujve respektiv si si pjesë e familjes evropiane. Se detyrat për të bërë pjesë e familjes evropiane nuk janë vetëm 2, 9 apo 19, janë një sër kapitujsh që kanë të pasyruar në detaje të gjithë elementët që I takojnë qoftë për afrimit të legislacionit apo edhe praktikave të mira në realizimin dhe mbarvajtjen e shtetit. Dhe meqense jemi tek negociata dhe kushtet të reformës zgjedhore, një kusht I përsëritur nga ndërkombëtarët, kemi parë ditët e fundit dhe një angazhim Partisë Demokratike. Sa e gatshme është majoranca të avancojë e vetme në këtë reformë me opozitën në parlament, ndërkohë që PD, LSI dhe aleatët e refuzojnë atë, si do t'ja dalë që ta miratojë e vetme këtë reformë, ndërkohë pak më herët nuk e di nëse e ndoqët ambasadorin gjerman zotin Zingref sot që tha se zgjidhja duhet vinë nga brenda dhe jo nga ndërkombëtarët. Absolutisht që po, I kemi qëndruar dhe I qëndrojmë asaj që ndryshimi, bërja një ligji, bërja një reforme zgjedhore apo një reformë tjetër, bëhet nga pjesëmarrësit në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Në këtë rast do të thosha që ndryshe nga herët e tjera që Tango kërcehej dyshe, me zhvillimet dhe me daljen e opozitës jashtë parlamentit e kemi treshe këtë radhë, domethënë dhe kjo është interesantja, po jam shumë optimist që qoftë me opozitën parlamentare, qoftë me atë që është jashtë parlamentit për momentin, të gjejmë gjuhën e përbashkët për të mirën e Shqipërisë edhe të integrimit në Bashkimin Evropian, me qëllim që t'i implementojmë siç duhet gjitha gjetjet e OSB e ODIR dhe ne jemi të hapur dhe kemi dorën e shtrirë ndaj qoftë opozitës parlamentare dhe asaj jo parlamentare për të realizuar me sukses këtë reformë. Zotë Shameti, faleminderit që ishit në ditarin orës 13 aty CNN. Sigurisht do të kemi mundësi të bëjmë një tjetër lexim përpos 11-torit dhe 17 dhe 18-torit. Faleminderit juve.